Një 15 vjeçare dyshohet të jetë dhunuar seksualisht nga një person i moshës madhore në Kaçanik. Mirë po i dyshuari sipas policisë nuk e ka kryer vetëm këtë vepër, por edhe e ka privuar viktimën kundërleqshëm nga liria. Policia e Kosovës gjatë së martës ka arrestuar një 24 vjeçar me që i njëjti dyshohet se kishte dhunuar seksualisht një të mitur dhe më pas se kishte kyçur në banesë këtu në Kaçanik. Dukagjini ka mësuar se rastin në polici e kishin lajmruar banorët e kësaj lagje. Por version ndryshe nga i policisë në raportin 24 orësh kanë dhënë i dyshuari dhe viktima. Televizioni ka mësuar se i dyshuari EK ka deklaruar gjatë intervistimit se viktima ka shkuar me dëshirën e saj dhe se me aprovimin e saj kishin kryer marrëdhënie seksuale, njëjtë siç ka deklaruar edhe e mitura. Megjithatë, marrëdhënia seksuale me persona të mitur sipas kodit penal është vepër penale. Nga prokuroria themelore në Ferica i kanë treguar se ndaj të dyshuarit do të kërkohet masa e paraburgimit. Shqetësuese këto raste ishe aktivisti Aniri Ferizi, e cila thot se nevojitet më shumë vetëdijsim të shoqërisë. Unë i kisha bërë thirrje shtetit më shumë që me eduku më asen se sa me disciplinu, se atërë më këndrojme në në shoqëni që veç se nuk e kemi hapësirën për me bo ose për me shkaktu dhunë, se për ndryshe kishim me shkaktu. Dhe më dhonë na përdoj me kriju një shtetit cili realisht është shtet ku edukimi është parsor. Ndërko që Kenan Gashi nga Avonet thot se institucione duhet të bëjnë analiza më serioze sa i përket rasteve të dhunimit dhe të punojnë në parandalimin e tyre. Në këtë pik jemi jashtë zakonisht keq edhe për këtë arsye kemi një gjendje të tillë që duhet të mendohet se a janë funksional këto mekanizmat komunal dhe sa që kanë të bon, cilën janë shaktorët që po vinë dhunë dhe këtë në këtë formë jemi më së them zero dhe për këtë arsye kemi edhe dhunë dhe kemi forma. Numri i rasteve të dhunimit të miturave, por edhe rastet e dhunës ndaj grave janë rritur dukshëm viteve të fundit.